Dhe kam shpresuar përdorni për tavolinën. Se dhe ti një dit do kesh ndryshuar. Pash dy syt në boll, dy syt në boll. A e din sa kam duruar. A mendove val se jam i mare. Un kam qen i dashuruar. Pash dy syt në boll, dy syt në boll. A e din sa kam duruar, a mendove val, se jam i ma. Po, kur zgjith? Po, Mirinesa, shqyru zgjove. Shqyru pra u zgjove. Po, jo, nëse zgjona, këta thënë, jetë dil pra nga grupi Fatmiri, që do më vol, keni të shi luj. Si jam në groftina. Nga pra më? Jo, a pa robat të gjithë. Mirë nga pone, shqyru, edhe ti fix. Jo, kam se meret edhe keq për jashtë, tu kesh. Ço meret keq për jashtë? Ço meret keq për jashtë? Tu kesh, të ngon. Keq për jashtë, di ti ça meret, që jetë 18 vjeç vajzës ngren zërin, nuk lufton për drejtat e tua, kjo meret keq. Jepi mi keq 50 ca ditë tu. Pse? Se la shumë sot, më vdes. Se dishim ik për kujt për jeni ose? Po ti te nomen ai gocë tjetër ashtu do bësh. Ha? Oh, sa shpejt që kanë ankuar. Jo për anën, se menën, s'kemi pos sen. Po që ake? S'kemi, s'kemi kon lidhje ose diçka, adin nëse ishëm onë dhe ki shalon për anën. Po zdi, është bo ma ashtirë. Së një durej kur të mdolin, adin s... Po qke e la, qke e ja? Nëse vrit meni, që ake që të sovë? Nuk kje vetëm. Do kesh rob kundra, do kesh dhe njerës që do munën me që të sovë, me të majtë kranë, me të me badhoni dorë. Njërë të njërë me olje. Po, më la, ja, që ke klevisin. Ke, mu, më se vit meni me la. Këto është loj, po dhe jashtë që shtë të kthejnë këndëra. Unë femrat nuk i sulmoj, me thonë drejten, i kom pik dop, për zote. Nuk i sulmoj kur. E ne dje për shemo që po sulmoj të kiqa, vite ke që s'pe ma shahanën, po të ashtë edhe unë shof lojën time, se s'mundi dalë do të kiqes për zote, se kiqa e po vetë vete. Unë qa më do të bëjt ty qofë që të bëjt dikush më qafë, se e vajze mirë, vajze urtë, e ke pasish. Po që futon lej, se e ke nevoj, ala, pëse s'ke nevoj të me fitu qmimi. Qa kanë këta më shumë se ty? Qa kanë mja si gjë, kush ka, qa ka? Kush, qa ka Fatmiri më shumë se ty, qa ka Lola? Fjallë. Bileta to janë grup t'je vetë. Momi që ngriju nga gjumë, vrup. Ako me të qitë se janë o Fatmiri? Pa, pa, do të qesë unë ty, thuj. Ma e menë, po së të kam qitë, ma e menë, do të nëzirë me u fladit, thuj. Këtu ka provokime, o kënë, këta përgjumë, thuj. Këtu me u fladit, po e di, ma i... Tu të me bona i provokim? Po, ma i po. Kur të futa shmërina, thuj, ah, se kush do fladitet këtë javë, thuj, se këtë do nëzirë me u fladit. Ma të bukur, por se ndali, shiu në këtë qytet. Ku je buza e paputhur, Ashuria i me humbur mes të rrugës. Keni robat ande, ju apa robat. Unë po ndalim vet. I ha në zëvora nga vete, hiko kë. Apa robat, do fat mire. Kuja, pashkosh e vëllur për spojtova, na i ka hap gjithve? Ja, lollë spoj, e holdi për tol. Ti dojtë dhe robat, gjitha robat që ti. Oke, s'ka gjon. Ja, e kam djerë nga vete, hiko në kë. Hiko dhe një letor. I treti, i katërti, sa janë bosës, maj men. Shkosh e vi pak, mos i pekni me dorën që si i kam djerë. Të mijat mos i prekni. Hiku, ka shepatke. Gjithë robat e tua. Shife robat, po robat e Vlorës Fatmirit. Ju treve. Ka edhe roba këtu shife, a janë këtu e këtu? Okel, e më laj resa ma. Hits! Jis, ka! Ta harba është të gjithë pasan. Hmm?
Qa ka bo? Raftit. Do lapin re. Raftin tem. Me roba. Të timin të... Për një sekund, se zgjellon. Hajde, zgarabina. Shiko që kam për të bërë robave tua. O, zgarabin, shiko, do t'i presë me këshen. Ja, shiko. Po s'duar. Më të bukur. Po se një sekund, se m'ka hupi gurë shenjt. Sheva, mos m'ka hupi gurë shenjt. Ti, mos i luj. Ngel hatri, po i prake me dur. Lej shto. Lej, hik. Mos i prake fort. Lej shto. Mos i prake me dur. Mos i prake me dur. Jo, unë dhe pres në kështë të tjetë. Mos i prake me dur. Mos i prake me dur. Mos ban gabim me prek shumë me dur. Leje se më do marrum me ta shra. Ashi, jo ashef një se më do ashef për i vetës. Pse lodhi? A kush më do më pushe? Nos Lola. Kush? Mbajeni afer, mbajeni. Këti ka gjyti isha të tokë. Sa veti na? 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sa i budale, moza. Ndalli këngën më të bukur, po se ndalli shiu në këtë qytet. Psikopat, ha? Njeti marrë është. A dhe mi marrë utë, hajtë. E, o, o, këtë këtë, o, o, o. Ku je buza e paputhur, dashuria i me humbur, mes të rrugës, unë po lagem vetë. I harruar, si një letër e djekur, në këtë rrug, pa adres kam be... Hadë ti me gangstere, pri një robët, ha? Ku vajtë ti me, Gjuxhe? Ej! Morit, ju lutëm nuk kam kërcy sot, një muzikë një kështë. Shkina e shumë, tesi e bëri pak me dore. Robët e mija për shumë. Kam në mija për to, po, po. Që të sëmi qik ujra, shlutëm, po di qik muzikë. Je kënë do labë robët e tua, ma. Pa, prijinë se ta të rëgurëm. Kje bjus i presë, shprijinë. Ti presë të kaj tjetë. Po, i kje shikojnë njën se ta shkosh. I kse ta të rëgurëm, i prijinë, e ta të lafosun pasat, tri njës e ta të regojën ty dhe këtyre të treve që janë këta. E, po të kujtë janë këto robat të në shesh? Këto robat janë klevisit e? Kiqe. O, kiqe. O, kiqe. Hajde mi qovë, se ka ora 4. Iki prini roba, se atere do të pres flokët në gjumë, pasit.